Mevlian Shaba de Lidiana Prenga. Janë dënga konkurrentë të më të pëlqyer në përputhën. Bëni like videon dhe mos harroni të klikoni në butonin subscribe që të postoj sa më shumë video nga showbiz i shqiptar. Lidiana dhe Mevliani kanë dalë qep nga ky program. Vetëm pak kohë nga përfundimi i përputhën, Lidiana Mevliani i dhanë fund marrëdhënies së tyre. Prej kohësh, të dy hedhin dedikime, kushtuar njëri tjetrit. Po thuaj se çdo postem, Lidiana e shoqëron me një thënie që fansat më njëherë aludojnë se mund të jetë dedikuar me Vlanit. Zot, lutna na i zavendëso shoqënin me fake cash. Se për kë e kishte Lidiana? Shqibes nuk e di. Po ju çfarë mendoni? Për kë e kishte ajo? Komente me më së shumti like do të miret parasysh nga Shqip Bez.